një bisedë me gazetarën tuaj, midis të tjerave, i them, sigurisht që u kënaqa një herë për Shtatzanin, është një nga temat shumë bukura që vlen për tu përmendur, vlen për tu theksuar, kujdesi gjatë Shtatzanisë, kush janë protokollet e ndjekjes së një Shtatzanie, si duhet të ndiqen etj. Etj. Megjithatë, fillimi këtyre ishte kjo. I them, për para se të nisësh një Shtatzani, se ajo është vajzere, normalisht do të vinë një moment që do kërkoj një beb, kur neve do t'i themi urime, që ajo ka ngelur Shtatzan, duhet më përpara të ketë bërë atë që quhet këshillimi parakoncepcional. Që do të thotë, përpara se të konceptosh një bebe, ti duhet bësh një sër ekzaminimesh, një grup ekzaminimesh dhe analizat që vlerësojnë shëndetin riprodhues të nënës dhe të bashkëshortit. Pse e them këtë? Në një femër e cila mund të ketë abortuar një herë, dy ose ndodh një abort spontan, pa dashje. Çfarë ndodh? Shpeshherë për ta ngushëlluar të vjetrat, si puna ime, ndoshta dhe më të vjetra, i thonë s'ka gjë, pse shqetësohesh, ti boll që ngele Shtatzan, po pema nuk i mbahen të gjitha kokrat. Kjo është një thënie e popullit. Faktikisht, në mjekësin e sotme, ne themi, dhe ai është motoja që e ndjek sot gjithë obstetrikën, pra gjithë Shtatzanin, ne themi, jo, pema edhe si kur një kokër të mbaj, duhet të aqoj, në fund të pjekin në fund, deri në fund të saj, sa të ri një kokër e pjekur dhe e bukur. Por janë gjëra të pa evitueshme, apo jo? Pikërisht. Atere, këto janë gjëra që mund të evitohen nëse ne bëjmë dhe plotësojmë protokollet e nevojshme. Po. Që do të thotë të marrësh ekzaminimet dhe analizat më të nevojshme për para se ti të ngelësh Shtatzan. Ndodhi një Shtatzani pa pritur dhe pa kujtuar që ti nuk i ke bërë këto. Atëherë do t'i nështrohesh ekzaminimeve pa diskutim. Shpeshherë, mbasi Shtatzania ndodh, të gjithë e urojmë gruan, në Shtatzan, urime, urime. Në familje ndodh një gëzim i ri, vjera, nëna, gjitha fëmijët bashkëshorti, thonë, sa mirë, sa bukur, tek ne do shtohet dhe një jetë e re, por çfarë ndodh konkretisht? Fillojnë, ti tashi duhet hash, do hash sa për dy, se brënda barku tënd ne kemi dhe një fëmijë tjetër, një krijesë. Ky nuk është më, ky është tamam një mit, ky nuk qëndron. Çto të thotë, ta hash sa për dy? Do të thotë që ti të shëndoshesh, të marrësh fëmia, merr nga ushqimet që i ka të nevojshme, i merr nga gjaku i nënës. Në qoftë se nëna ushqehet normalisht pak dhe shpesh, në shumë gjëra e kufizuar, mos marri yndyrnat mëdhaja, mos marri sheqerna, bashkëshorti me shumë kënaqësi, kur ajo ka ngelur Shtatzani, bie çokoladata dhe i thot, ta hash, se duhet haj dhe bebi, ajo duhet haj shumë pak çokoladë, pjesën tjetër i japi bashkëshortit, baje ti fuqinë, do t'i thot, sepse nuk duhet të marri yndyrna, sheqerna të mëdha, duke rritur peshën e saj. Ajo në këtë rast, rrit peshën e saj dhe nuk influencon pozitivisht në rritjen e bebit. Prandaj, dhe këmit bie poshtë sot. Por nuk ka kemi shumë mite dhe janë shumë të nevojshme këto shpjegime mjekësore që na jepni doktoresh, duke hedhur disi poshtë këto që janë, siç e tham, mite shpeshherë edhe të pabazuara në fakte, por të krijuara ndër vite. Unë dua që në fakt në Skype prezantoj edhe dy të ftuarat e tjera që ndajnë eksperiencën e tyre. Jetmira Kola në fakt është një vajzë e cila jeton në Itali, ka patur një sfidë shumë të madhe sepse pas operacioneve që ka kryer, mjekët i kishte thënë nuk do të kesh fëmijë, por nuk ka ndodhur kështu. Ajo sot është nën e dy fëmijëve. Jetmira, kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Ne do ndalemi patjetër tek historia jote, ndoshta do na bësh edhe një paralelizëm me ato mite që siç e thash, duket se në Shqipëri janë më shumë të praktikuara sesa në Itali, duke qenë se ti jeton atje, do na tregosh edhe eksperiencën sa i ke ndjekur këshillat e mamas tënde. Vjera nga ana tjetër që nuk e di, jeton, ajo është italiane sepse bashkëshorti yt është italian, kështu që do na tregosh ti, por dua të prezantoj edhe Cindy. Cindy Bimi është blogera, ajo është nën e një fëmije. Cindy, të përshëndes, mirë se vjen në vizionin e pasdites. Në fakt ne kemi dashur, ju kemi nga sfera të ndryshme, duke qenë se Cindy ka lindur kur ka qenë në vitin e parë bachelor, ka patur para gjykime se ishte e vogël apo jo, Cindy?
Pa tjetër që po, shoqëria jonë gjithmonë besoj ka pasur dhe do vazhdoj të ketë të tila parajtime. Rëndësishme për mua është që unë e mora në qipë në sportivitet, sepse dhe mosha pak e re. Dhe në fund parë dhe më thumë shka ishe më rëndësishme që i mbylla në sukses të dyra, edhe rritjen e fëmijës edhe mbarimin e shkollës, një kostishe dhe fillimin e një puna. Usa debate ka kjo çështja e moshës është bërë virale me ato që kanë qenë dhe transmetimet tona në vizionin e pasdites. Doktoresha patjetër do të na e shpjegoj këtë sikur është mosha ideale, po shiko, ju keni shumë të drejtë dhe unë uroj Sindin që ka lindur për fëmijën që ka lindur dhe që për vullnetin që ke patur që ke mbaruar shkollën. Të lumt dhe është një kënaqësi që lidhemi bashkë sot këtu. Megjithatë, zonja ka shumë të drejtë. Mosha ideale që neve të konceptojmë një bebe të shëndoshë dhe të shëndetshme është 20-30 vjeç. Mbas moshës 30 vjeçare fillon sahati biologjik bën punën e vet. Çto të thot? Veza fillon të plaket dhe plakja e vezës bie më tepër aborte, bie më tepër fëmijë me anomali gjenetike. Etjere. Kjo në fakt është gjë që e thon të gjithë ginekologët. Kjo është vërtet. Por komente sepse un dua të ndalemi doktoreshë këtu gjë, duke qenë se komentet janë aq kritike për këtë gjë. Konkretisht të rinj, vajzat e reja duan të mbarojnë shkollën, duhet të mbarojnë të gjitha ato shkallët hierarkike që bëjnë doktora, asprofa, profa etj. Dhe kur vjen puna për të lindur një bebe, atëherë drejtohet te ginekologët rreth moshës 35-40 vjeçare kur veza e tyre është plakur. Ço të thotë? Do të thotë që mundësia për të mbetur shtazan ulet rreth 20% më pak. E përtej kësaj unë kam lexuar që pas moshës 30, paktën çfarë thuhet, mund të ketë më shumë probleme shëndetësore që ndron kjo gjë. Po patjetër. Që lidhen ndoshta edhe me sindromën Down. Sindromën Down, sindromën Pyre. Çfarë është mundësia për këtë? Megjithatë sot ekzistojnë ekzaminime gjenetike shumë të forta dhe shumë të mira, të cilat një pjesë e tyre merren gjaku në laborator në Shqipëri dhe kryesisht në Amerikë, dhe sepse në gjakun e nënës qarkullojnë edhe qelizat të bebit. Në për këto laborator të specializuar nxiren qelizat e bebit dhe bëjt studimi gjenetik i tyre. Ato tregon të gjitha këto ndryshimet gjenetike që juve përmëndët, të gjitha deceleracionet ato ndryshimet edhe më të vogla që mund të ketë fëmija, dhe gjithashtu tregon pra sa i shëndosh dhe i shëndetshëm do të lindi ky fëmijë.